Partia Demokratike, pas deklaratës së zonjës Marta Kos, bëri një deklaratë, në të cilën ajo e dënoi publikisht dhe gjerësisht deklaratën e frymëzuar të zonjës Kos nga propaganda e xhepit, propaganda e paguar e Edi Ramës, ekstremizmi politik i majtë apo dezinformimi, si një deklaratë që shkel rëndë, shkel rëndë ligjin ndërkombëtar të vlerësimit të zgjedhjeve dhe ligjin kombëtar. Ajo çka unë dua të them, sot lexova para se të vij këtu, se ka pasur një reagim nga ana e zëdhënësit të Komisionit Europian, i cili shpreh qëndrimin korrekt të Komisionit Europian, të papajtueshëm me qëndrimin e zonjës Marta Kos, një adhuruese pa kushte, për arsyet e saj, të Edi Ramës dhe bëmave dhe gjëmave të tij. Ndaj dhe unë falënderoj Komisionin për reagimin dhe garantoj se Partia Demokratike mbetet e përkushtuar totalisht për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian, si e ardhmja më e shkëlqyer për shqiptarët, sikundër thekson se sot Shqipëria në mënyrë absolute, përveç pozicionit gjeostrategjik, nuk plotëson asnjë nga kushtet dhe kriteret që kërkohen për këtë anëtarësim. Zoti Berisha, për të mbetur te kjo çështje, përveç dënimit të deklaratës së zonjës Marta Kos, çfarë duhet të bëjë opozita pas deklaratave që vijnë nga Komisionerja e Zgjerimit për zgjedhjet në Shqipëri, ndonëse raporti ODIHR fliste për të tjera gjetje? Opozita ndodhet para disa sulmeve të targetuara të individëve të caktuar që përfaqësojnë, që janë në Komisionin Europian ose përfaqësojnë në Shqipëri Bashkimin Europian. Të ngjashme, por jo identike me qëndrimet e zonjës Kos, janë qëndrimet e ambasadorit Gonzato, i cili është një përçues i propagandës së paguar të Edi Ramës dhe i një dezinformimi të papërmbajtur. Lidhur me këtë të fundit, unë ju kam informuar ju se ky zotëri për të përcjellë propagandën e Edi Ramës, u thotë deputetëve të Parlamentit Europian se kryetari i Partisë Demokratike nuk është pro-perëndimor, pasi axhenda e tij është MAGA dhe jo integrimi. Ky është një trillim, një mashtrim, e kam dënuar edhe një herë dhe e dënoj prapë. Partia Demokratike ka qenë dhe mbetet absolutisht e përkushtuar totalisht në procesin e integrimit. Janë të gjitha integrimet e mëdha të Shqipërisë vepër e kësaj partie. Kurse, për sa i përket mashtrimit se ai ka axhendë MAGA-n, MAGA si program i një partie konservatore ka shtyllat e shkëlqyera të mbrojtjes së vlerave që partitë konservatore ndajnë dhe unë i rikujtoj atij zotërie, se nuk di ku ka qenë ai 32 vjet më parë kur Sali Berisha ka vendosur në Shqipëri taksën e dytë më të ulët në botë. TVSH-në më të ulët në botë pas një vendi tjetër. Dhe sistemin fiskal më konservator, më të ulët. Ka bërë gjithçka për konsolidimin e familjes, ka mbrojtur interesin kombëtar. Pra, në qoftë se ka një konkordancë, ne jemi krenarë për vlerat që mbrojmë dhe nuk mundet kurrë njeri nga pozita të ekstremizmit të majtë, të ekstremizmit të majtë, të bëjë gjah shtrigash kundër programit tonë. Në rast se presidenti Donald Trump këto vlera po i mbron dhe konsolidon, ky është interes në Shtetet e Bashkuara, ky është interesi i mbarë njerëzimit. Dhe nuk mund të përdoret kjo apo pas mashtrimit tjetër se Chris LaCivita ka sjellë këtu çekun 9 miliard eurosh në rast se fiton Shqipëria për t'u shkëputur nga Bashkimi Europian. Shqiptarët duhet ta dinë se kjo është propagandë e Edi Ramës është përcjellë në të gjitha nivelet në kancelaritë në Bruksel. Dhe këto janë shpifje të turpshme. Do bleka mos anëtarësimin, përkundrazi, përkundrazi. Politika e Shteteve të Bashkuara ka qenë është që Shqipëria të anëtarësohet në Bashkimin Europian. Por i theksova këto sepse janë fakte reale, janë të pamohueshme. Dhe natyrisht në këtë mjedis zonja Kos mund të bëjë çdo deklaratë. Por nuk është e vetme zonja Kos. Jo. Berisha, gjatë qëndrimit tuaj në Brazil, ju u emëruat edhe zëvendës presidenti i CDI-së. Pyetja ime është si do të impaktojë ky emërim edhe në aksionin tuaj politik në Shqipëri kundër qeverisë së Edi Ramës. Faleminderit. Ishte nder i madh për mua që u propozova dhe u zgjodha zëvendës president i organizatës më të vjetër, më të vjetër dhe më të madhe në botë të partive të qendrës djathtë. Ishte një vlerësim i jashtëzakonshëm për qëndresën e Partisë Demokratike në mbrojtje të vlerave të lirisë, demokracisë, shtetit ligjor, që ndan me partitë e tjera, por ishte një vlerësim dhe nderim dhe për përpjekjet e mia personale për të qëndruar për ato të vërteta që unë besoj dhe që janë të përbashkëta për dinjitetin njerëzor, për lirinë dhe demokracinë. Unë do bëj gjithçka të që këtë nder të madh që më bën, së bashku me opozitarët në Shqipëri, ta shndërrojmë në një fitore të forcave opozitare, të vlerave që këto forca mbrojnë dhe zhvillojnë. Faleminderit.